Horoskopi ditor data 27 korrik 2024 i njëjë me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qenia zodiakale për mos humbur asnjë zhvillim astrologjik, por dhe kuriozitete bëni subscribe në Publialb. Shenja e parë zodiakale Dashi. Duke lëfyer diçka që keni mbajtur mbi shpatulla do të çlirojeni. Ju jeni një person që nuk i shtypni dot emocionet dhe së fundi jeni ndier të detyruar të mbani ndjenjat tuaja të fshehura. Demi. Duhet të ndërmerrni drejtimin në shtëpi, familjarët tuaj po bëjnë lëvizje tepër të guximshme, shpendosha dhe jashtë dëshirës tuaj, por sapo të keni në kontroll këtë situatë konfuze, gjërat kanë për t'u qartësuar. E kështu vijojmë me binjakët. Mos i zbukuroni fjalët të ndërmerrni një shasje të drejtë për drejtë me një person bashkëpunimi me të cilin do të ishte tepër i frytshëm. Keni një ide të shkëlqyer, por që nuk keni kohë për të vendosur një veprim. Gafordhja. Do të merrni ndihmë nga dikush të pozita të larta, dikush që ju admironi është impresionuar për mënyrën se si u punoni, ai do t'ju japë rekomandim pune që hap disa dyert. Do t'ju jepet mundësia të zgjidhni mes dy pozicione tepërjoshëse. Luani. Të vini dikujt në ndihmë do të jetë një çlirim për ju dhe jeni të lodhur duke parë një person të pafuqishëm të hidhet faj në çdo gjë. Jeni duke folur ashtu si mendoni se do të jetë më mirë. Virgjëresha, është koha të pushoni pak, asgjë nuk ju shkakton më tepër ankth se sa vetë lodhja. Kushtimi i vetes me të mira dhe nevoja e gjumit do tjetë një gjë shumë e mirë për shëndetin. Peshorja, bashkojnë një forcat me njërës të cilët najtë njëtë atë interesa të përbashkë këta me ju. Jeni lodhur duke mënduar se si hobit tuaja janë humbje kohë dhe duke marë pjesë në disa aktivitete. Akrepi, do të tregoni sigurinë dhe do të forconi pozicionin tuaj në punë dhe shkoat përballeni me dikujt që është përpjekur të nështrojë fuqitë tuaja. Duke i ekspozuar ato në publik, do të torturoni konkurentët. Shigjetari, bashkojnë një forcat me një organizatë të njohur sepse do të rrisë reputacionin tuaj dhe do të njihni njerëzit e tuaj me të cilët do duhet prezantoni oferta të reja pune dhe marrëdhënie mundësi kreative. Britsjapi, nëse doni të merrni atë që dëshironi, duhet të jeni më të drejtë për drejtë dhe qasja me një person të fuqishëm do t'ju japi resurset që ju duhen për të patur suksesin e merituar. Duhet përdorni dhe fuqitë tuaja për bindjen e siguruar dhe me pushtetin e tyre. Ujori, dy mendje janë më mirë se një dhe të bëjnë një ekip me dikush që ka vlera të ngjashme me tuaj do të jetë tepër fuqizuese sepse partneri juaj ka fuqinë të udhëheq publicitet ndërsa ju jeni të aftë për formulimin e strategjive. Peshit, është e kohë shumë e mirë për të rekrutuar staf, do të jeni të gatshëm që të gjeni njerëzit të duhur të cilët do t'ju mbështesin dhe suportojnë në realizimin e qëllimeve profesionale. Këta bashkëpunëtor do të sjellin klientë tepër besnik dhe strategjik.